Gropa të hapura në rrugë dhe pjesë që presin të shtrohen për të përmirësuar disi situatën. Rruga drejt Sukthit në Durrës është në këtë gjendje. Ditët e fundit janë parë të hiqet asfalti në disa pjesë për të plotësuar përmirësimin e tyre, por problematikat vetëm sashtohen. Kjo rrugë lidh zonën e Sukthit me Durrësit dhe ndodhet në të tillë gjendje prej vitesh. Problematika është se në rrugë nuk mungojnë të pjesë metalike që bëhen pengesë dhe madje të rrezikshme për drejtuesit e automjeteve. Këtu lëvizja e automjeteve është shumë e dendur në çdo orë të ditës. Pamjet e marra pas pakreshjeve shi tregojnë se gropat janë mbushur me ujë, ndërsa nuk mungojnë dhe pusetat. Pamjet tregojnë se këtu automjetet jo vetëm që duhet të zgjedhin në rrugën mirë, por duhet të ruhen edhe nga çpimi i mundshëm i gomave, pasi rruga është gjithë të papritura.